Lindodhe te Komisioni Pavarur i Medjave, që në orën 18 është prelemruar një takim konsultativ, trejat prej atje na i sjell Drini. Drin. Po arbresha ndonë se ka përfunduar orari zyrtari punës, kryetari Komisioni Pavarur për Media jeton me Mehmeti Eshpar duke hyrë në zyrat e KPM-s pak minuta më herët. Para prakisht një kemi biseduar edhe me punëtorin e sigurimit i cili ka qenë i vetmi person në këtë objekt para se të vinte edhe kryetari i KPM-s. Ai na ka thënë që është thirrur faktikisht një mbledhje nga ora 18 derisa pasi që ka hyrë në zyrë edhe kryetari i KPM-s jeton Mehmeti, i njëjti ka diskutuar me punëtorin e sigurimit i cili doli të na kumtoi që kjo mbledhje pra faktikisht është mbledhje konsultative dhe sipas informacioneve kjo ka të bëjë me shqyrtimin e dosjes pas vendimit të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë. Nga ai moment nuk kemi pasur lëvizje të tjera të anëtarëve të tjerë të Komisionit Pavarur për Mediat e kryer në objektin i cili ndodhet këtu në lagjen Pejton në kryeqytet, derisa mbledhja siç kemi marrë pra informacion tashmë vetë se ka nisur është kryetari i KPM-s me një zyrtar tjetër të këtij komisioni i cili hyri në zyrat e KPM-s, derisa nuk kemi ndonjë informacion tjetër se sa pritet zgjas ky takim konsultativ apo edhe cili është qëllimi më sakt, a pritet të ketë ndonjë vendim sot. Na është kumtuar pashtu që mbledhja ku do të shqyrtohet faktikisht edhe lënda për vendimin saj përket Klan Kosovës do të mbahet nesër nga ora 14 derisa do të shqyrtohen gjithë dokumentet e nevojshme në këtë takim konsultativ të ditës së sot. Me ne sigurisht do të vazhdojmë të qëndrojmë këtu me operatorin Exxon Shala dhe do të presim nëse do të mund të marrim edhe ndonjë prononcim nga kryetari i KPM-s Jeton Mehmeti dhe sigurisht që lajme do t'i sjellim qoftë në emisionin tuaj apo edhe përmes platformave të tjera të mundshme. Faleminderit drejt shumë për gjitha këto informacione në përmjet kësaj lidhje të drejt për drejt. Zoti Gelbendi, se e lashë në gjysmë atë të çfarë po thoni, po ndoshta shumë e rëndësishme që ta komentojmë edhe këtë zhvillim që ndërlidhet